I'm not sure any people has made as much progress in such a short period of time as the Kosovar people. My fellow Americans, today our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo. Later, you got to say enough's enough. Kosovo is independent. Ne, udhëheqësit e popullit ton, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Kosovo's independence was right. Kosovo's independence is a fact. Kosovo's independence will endure. Thank you.
ne jemi këtu, ne e mbajtëm premtimin, ne e dhamë udhërrëfyesi. Pas meje janë dhe 26 vëndet të bashkimit Europian. Suksese, punë të mbarë, urime, faleminderit. Të popullit tonë të zgjedhur në mënyrë demokratike. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik.